Vazhdon seria e fitoreve radhazi për Teutën, që i shkakton disfatën e parë vllaznis në kampionat. Bregtetarët triumfuan në shtëpi me rezultatin 75-69. Përveç disa momenteve, lojtarët e Teutës e udhëhoqën takimin nga fillimi deri në fund, duke u shfaqur më solid dhe me një përgatitje fizike mjaft të mirë. Nga ana tjetër, vllaznia tregoi dëshirë, por eksperjenca e pakët dhe shpërqendrimi në disa momente e ndëshkuan. Perioda e parë nis me shumë vrull, ajsa minutat ikin shumë shpejt dhe pikë shënohen shumë pak. Skuadra e trajnerit Milatovic shkëputet ndjeshëm, por në fund të fraksionit vllaznia afrohet deri në minus 2 pikë. I kthejnë Reston Shkodranët me fillimin e periodës së dytë, ku fillimisht kryesojnë 20-29, por nuk e mbajnë këtë ritëm deri në fundin e pjesës së parë, pasi Teuta afrohet deri në minus 3 pikë. Pas pushimit, Teuta, ashtu siç ka ndodhur edhe në ndeshjet e tjera, shfaq një nivel superior loje, vendos avantazh të ndjeshëm dhe futet më e qetë në periodën e fundit, duke i rezistuar mjaft mirë dëshirës dhe agresivitetit të vllaznisë. Të dy presidentët u shprehën për televizionin Adrianet. Bën një ndeshje e bukur, emocionuese. Normalisht si ne ndoshta bëjmë ato gabimet tona dhe prandaj edhe ndeshja shkoi, por gjithsesi kjo është basketbolli. Rëndësi ka si u bën një lojë e bukur, u kënaqën njerëzit, edhe unë i uroj suksese ekipit të UTS. Dhe shpresojmë si niveli do të rritet edhe do të ecim më përpara. Gjithë fitoi qytetaria, fitoi çdo gjë që mohon, mikpritja ishte shumë e mirë. Falënderoj edhe presidentin e të UTS, i cili u mundu me bën një organizim sa më të mirë. U uroj suksese. Ishte një ndeshje ndërmjet dy qyteteve me traditë në basketbol. Jemi dy miq. E rëndësishme është që kur ka miqësi dhe sport, ndeshjet zhvillohen bukur, nuk mungojnë emocionet dhe prapë ne jemi miq. Pra ka fituar qytetaria. Hysena Golli me 21 pikë ishte lojtari më i mirë i ndeshjes. Për mikrofonin ton ai u shpreh. Ishte një ndeshje e vështirë, lundëm kundra ekipit vendit të parë. Arritëm të fitonim. Kjo ndeshje na jep vendin e parë, klasifikim. Shpresojmë që tani Teutia mos ta lëshojmë. Kështu kampionati vijon me shumë rivalitet me tre ekipe kryesuese: Teutën, Vllaznin dhe Partizanin.